رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين القويم، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلِّم يا رب تسليمًا كثيرًا. وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Të gjitha falënderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahu të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësisë, i cili na erisoli mundësinë për të prekur gjithë se cili prej nesh me mirësinë dhe bekimet e ti atmosferën e begatë të përkujtimit të lindjes e Hazreti Pejgamberit tonë alaihi salatu wasalam. Kështu që me zemër të mirë, besimtarve dhe muslimanve të Shkodrës, të Shqipnisë, e të mbar ummetit islam, e të mbar gjithësis, këte ri për të rritje të hanës e re të muajit të pranverës e parë, në të cilën ne jemi të ftuar nga Zoti gjithësis për të riban logaritë tona me pejgamberin alaihi salatu wasalam. La amruke, i thot në Kur'an, pasha jetën tane. Allah, Allah, pasha jetën tane. A keni pa për këzeli edhe dashni matë madhe, por edhe madhërim, matë madhë. Se sa ti thot Zoti gjithësis, një njeriu, një njeriu. La amruke, pasha jetën tane. Pasha jetën tane. Pejgamberit alaihi salatu wasalam. O, vetëm kur e mendon këtë. Pastaj, të gjitha salavatet dhe selamet madhe për zemrëta, ja dërgojmë sot në këtë ditë dhe në çdo moment të jetës sonë, matë mirit e matë shtrajtit të krijesave të Allahut Azza wa Jall. Hazreti Muhammedit alaihi salatu wasalam, që po afron ajo ditë e begatë për të rindezë zemrat tona e për të rifresku beslidhjen tonë me dashninë e tij alaihi salatu wasalam. Në fakt këtë jemi të ftuar për ta bënë çdo ditë, çdo moment. Jo thjesht me data të caktuara. Doli një ditë pejgamberi alaihi salatu wasalam bashkë me disa prej shokëve të tij në një udhëtim, sikurse transmeton Hazreti Imam Ebu Daudi në sunenet e tij nga Hazreti Saad radiallahu anhu, i cili thotë se dolëm nga Mekka në Medine me pejgamberin alaihi salatu wasalam dhe në vendin e quajtur Azwara, të ku në një prej rrethinave të Medines, pejgamberi alaihi salatu wasalam zbriti dhe ngriti duart dhe të lutej. Allah, kur lutet pejgamberi alaihi salatu wasalam për diçka e madhe. Kur lutet pejgamberi alaihi salatu wasalam për diçka e madhe. Sot u lut, pastaj ra në sejdë. Qëndroi gjatë në sejdë. Pastaj u ngrit edhe çoi durt. Për një kohë, sejdë, durt. Pastaj ra sërish në sejdë. Ku qëndroj gjatë. Pastaj u ngrit dhe çoi duart për ca kohë. Edhe sahabët që nuk kuptonin se çfarë po ndodh. Dhe këtë dhe pastaj ra përsëri në sejdë. Dhe e bani këtë thot 3 herë. Pastaj tha inni sa'altu rabbi wa shafa'tu li ummati fa atani thulatha ummati. Jo luta Zotit tim dhe kërkova ndërmjetësim për ummetin tim dhe më dha 1/3 e ummetit. Pastaj rash në sejdë për ta falendëruar Zotin tim, që të mos pyes dikur se çfarë janë të tri sejdë. Çfarë janë të tri sejdë? Se çdo namaz dy sejdë ka, çdo rekat dy sejdë ka. Pse tri?
se është dhe falenderimi. Thot, pastaj u ngrita dhe ju luta Zotit tim sërish për ymmetin tim dhe më dha 1/3 e ymmetit. Sa u ban 2/3. Pastaj rash në sejdë për ta falendëruar Zotin tim. Dhe pastaj u ngrita dhe i kërkova sërish Zotit tim ndërmjetësimin e ymmetit dhe më dha 1/3 e ymmetit tim. Sa? Kret ymmetin. Më dha 1/3 e fundit, fa kharartu sajiden li rabbi, edhe rash në sejde për Zotin tim. Taj. Ne flasim për shefaatin. Shefaat, ja Rasulallah, shefaat, ja Rasulallah. Prit. Para se të thurë, shefaat, ja Rasulallah, dhe të thurë si, du me e kalu klasen me dur në gjepa. Islami nuk është për me të thanë me u ba batal në jetë. Kjo e shefaatit të dashnit e mi është një, madhështia dhe pozita e nalte Hazreti Pejgamberit alayhi salatu wasalam, dy, mëshira e Allahut azza wa jalla për ummetin e tij, tre, për t'i dëshmuar gjithkujt në botë se po të mblidhen njerëzit dhe gjindët dhe të jenë si zemra në kamp të më të shturrurit në mesin tuaj. Asgja nuk i bëndëm mritnis time. E bani gjunahe sa të doni. Bani gjunahe sa të doni. Se asgja nuk i bani Zotit gjithësis. Mirë po, Zotit gjithësis, me mshirën e ti, dhe dashnin e ti për pejgamberin alayhi salatu wasalam, e mundët me ju falë kretve. Dhe me dalë pejgamberin dite në gjykim dhe thanë, umeti, dhe me i thanë marri me vete, se janë tujtë. Dhe ti kam falë. Mirë po, meseleja është dikun tjetër. Është dikun tjetër. Ne flasim për shefaatin, do të shumë e kanshme fol për shefaatin. Po ta trajtojmë në një mënyrë tjetër, do të përlotemi të gjithë. Kur flasim për shefaatin. Por se nuk e ndryshojmë paksa stilin e komunikimit ton intelektual, edhe shpirtëror me tekstet e shefaatit për ta kuptuar ndryshe shefaatin. Kemi shefaat. Por kemi edhe guthaun ka gutha isel. Shkum si shkuma e detit. A jeti razi që me kenë shkum si shkuma e detit në këtë bot? Nëse në këtë bot je shkum si shkuma e detit, ti nuk vlen asnjë grosh në sytë e Zotit tënë. A je razi me kenë shkum si shkuma e detit dhe më anë ditën e gjykimit dhe thënë, shefaat, ja Rasulallah. Ma thoni. Jo, nuk është e nërshme. Nuk është e nërshme. Asë nuk është, nuk i shkon për hije, aty në që edun pejgamberin alayhi salatu wasalam, e tu hibu një Jakab? I tha parë, a me do në ti mua o kab? A është dashnia e jonë për pejgamberin alayhi salatu wasalam, thjesht një prekje emocionale, apo është dashnia e jonë për pejgamberin alayhi salatu wasalam, një ndjesi, një ndjenjë madhe, që na jep jetë, dhe na transformonë, si njerës, dhe në banë për me kenë njerës të gjallë në realitetet të përdiqme, ku të shvijemi. Shefaatu ummeti edhe gutha unë kë gutha isel. A mund t'i bashkojmë të dyja bashkë? Hajde bashkoni. Bashkoni. Tjetra. Ka shefaat, por ka edhe naddarallahu mraën, e zbukurov dhe dritësoft Allahu një njëri semi ame kaleti fa waaha, i cili e një gjën fjallën time fa waaha, e kupton ate emlem ja arifu rasulehum, thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin famlart, a nuk e njohen atë dërgurin e tyne? A njëhti pejgamberin tan? E a njohen e pejgamberin ton? Si toni? E njëhti pejgamberin ton? E njofun pejgamberin tim? Apo dhe ishë, ja Rasul, Allah, ja Rasul. Jo, nuk është kjo. Fa waaha, wa hafidhaha, e kupton, e mëson përmendësh atë, wa bellagaha, edhe e përcjell të këtë tjerët. Fa rubba hamili fiqhin, ila men hua afqaha minhu. Sepse ndoshta dikush e përcjell diçka prej kësaj dije, edhe kësaj drite, mund t'ja përcjell dikush që mund t'jetë shumë më i dobishëm se sa ai.
Edhe ka ndohë që sa e sa nëzanës janë ba matinalë se sa mësusit e tyne. Ose sa e sa njerëzve, Allahu subhanahu ta'ala i ka dhanë mbarësi dhe bekim për hatrin një fjalë të mirë që zotnia e jote e ka për cilat e ka i. Prej vlezën va po prej nanave dhe motrave të pranishme e këtu në mesin tonë. Fa hajtë një paksa dhe pyt një veten. Pyt një veten, shefaati në ditën e gjykimit, apo në dorë Allahu më raën, e dritë soft Allahu një njeri i cili, e merë fjallën ti me kuptonate, e mëson për mendëshate, e përvetsonate, e përhapate. Pra për tjetu si shoqni, që rëzatojmë vlera, që përhapim vlera, që nuk kemi ndrojtje, o li lahi l'izzetu, o li rasulihi, o li l'mu'minin, kështë është e krenarijet. Ti e krenar, ti e njëri me dignitet, ti e musliman, Allah, ti e musliman. I tha se ka arsot në gjamin ton, djali i kryem iftiu të matë të Siris, Shekh Ahmet Keftaru, doktor Salahudin Keftaru, të cilë diurë i mirë se ardhin, tha, po shetiste, dhe kemi thangë të saher, në një prej lulishtave të Pekinit, dhe i dole i tha, Allahu Ekber, i tha, Allahu Ekber, ti e musliman, vëllë, musliman, ti e musliman, ti e musliman, ti e përhapës vlerës, ti s'ke ndërojtje. U lezanin, se po nanin, prit më shkojmë aty së mas të shojnë, kush për më të shojnë? Për kujtë për me u lezanin? Për kujtë për me u lezanin? Kujtë me u lezanin? Ti e mbarëci i ma të shtrejtit, i ma të shrejtit, i ma të drishmit, i ma rezatuesit, mision e mesazh që ka dërguar Zoti i gjithësisë. Edhe ke turp, edhe ke marrë nga feja jote. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tayyib, kemi shefaat. Por kemi edhe Hazreti Ebu Bekrin radiallahu anhu për të cilin dëshmonte pejgamberi se po të përshohet imani i Ebu Bekrit dhe i mbar ummetit do të përshonte maran besimi i Hazreti Ebu Bekrit. E kemi këtë zotnin që thohet pasha Allahun, po të jemi në ditën e gjykimit, njëna kam mrenë në gjennet, dhe tjetra jashtë, do të kisha frikse, do të ngelesha jashtë. A jeni gati me i balë logaritë si duhet? Ju edhe unë bashkë me ju? Shefati, pa tjetër. Por, shefati është hak të dashtë një të mi. Por se, ashtu si kur se shefaati është hak në Kur'anin famlartë dhe thirja e shenjt e Zotit dhe gjithësis, wa a'iddu lahum ma stataatum, wa a'iddu lahum ma stataatum min kuwa. Ore, përgatituni, aftësohuni, të jeni të fortë. Ne shfarë në kanë bëgjat të këtyne dekadave të fundit, e kanë lidhë për pjekjen tonë, për rimkamje, për izgjimë, për të forcu me tendenca që lidhen me terrorizmin, me ekstremizmin, me dhunën, me shkatërimin, me vrasjen, me degenerimin, me dekadencen. Nuk jemi këto ne, bro, nuk jemi ne këto, subhanallah. Dhe mos e bim në batakon e kësaj propagandë të shkëthurur që na don të shkëputun nga islami i jonë. Të shkëputun nga islami i jonë, jemi si ajo gjethja që bije, nga pema e saj duke me ndu se po fluturon. A i që përpichet me të largu nga Zotë jot, nërko që a i të ka than, lima juhijikum, is të gjibu lillahi o lirrasuli dhe daakum, lima juhijikum, të ka thirë drejt dritës, drejt gjallënis. A i që dënë me të shkëput prej dritës dhe gjallënis, drejt kujtë dënë për me të marë, këtu juhijikum, këtu ju jep gjallëni, ata ju apin vdekjen, ju mitu kum. Kështu e thjesht, jetë, vdekje. Për letë zgjedhim, pa ndrojtje, për plot dinjitet. Forcë besimi, forcë morali, forcë karakteri, forcë vullnetesh për të ndërtu, për të rujt vlerat, për të përhap të miren, për të ndalu të keqen në të gjitha format e saj, për të mos e pranua të në mesin tonë. Forcë e njeteve të pastra mi të gjitha. E nëse në ditën e gjykimit nuk shpëtojmë, edhe nuk na shkojnë punët siç duhet, pasi të kemi punu në këtë mënyrë,
Allahume inna nes'aluke shefaate habibike el Mustafa alayhi salatu wasalam. Allahume na e ban nasib shefaatin e pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam. Se s'ka me e korrit Allahu azza wa jall Hazreti pejgamberin alayhi salatu wasalam në ditën e gjykimit para krejt njerëzve. Nuk ka me e korrit. Nuk ka me e korrit pasha Allahun. Prandaj sa më sinqert që jemi, e sa më punë mirë që të jemi, e sa më të vendosur dhe vullnet fortë që të jemi për të mirën e kësaj feje dhe për të mirën e jetës sonë. E të realiteteve tona. Aq më të mirë, aq më të zhvilluar, aq më përpara do të jemi në këtë botë, e nëse në ditën e gjykimit nuk na shkon marr për diçka për fajin tonë, inshallah taala kam na mësua Allahu azza wa jall shefaatin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por pasi të kemi punu fort, ashtu si shdojnë Allahu Azza wa Jal, edhe nuk në korit Zotin e këtë bot, nuk e korit Allahu Subhanahu Ta'ala njëri i cili shkon pas hartës e ti edhe punon me përkushtim dhe sinceritet, nuk e korit pasha Allahun e pasha Allahun e pasha Allahun. Dhe nësë kemi nevoj për me u betu. Për fund ka një fjalë shumë interesante të cilën e thotë Shekh Ahmed Keftaru, Rahmet Paste, me që jemi edhe në këte atmosferë të begat të përkujtimit të lindjes së pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe përkujtimit të mirësive edhe vlerave që lidhin me emrin e tij, thotë unashidukumullah law kana Muhammad ibn Abdullah, nëse Hazreti pejgamberi alayhi salatu wasalam, law kana Muhammad ibn Abdullah rajulan adiyan ولم يكن هاديا ورسولا ونبيا فهل كانت تتم للعرب تلك الحضارة والمجد وذلك الذكر والدولة كما سطرتها للعرب صحائف الدهر والتاريخ. يعني po të mos ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam apo të ishte Muhammad ibn Abdullah njëri i zakonshëm, a do të kishte zhvillim, do të merrte famë emri i arabëve për civilizimin edhe zhvillimin si që është regjistruar në librat e historisë e civilizimit botëror? Jo, pasha Allahun. E arabët janë një gjins prej gjinseve. Edhe ne shqiptarët jemi gjins prej gjinseve. Edhe ne shqiptarët pa këte islam jemi, si shtot Hazreti Omeri, nahnu qomun e azzen Allahu bil islam. Ne jemi popull që nga ka krenu Allahu me islam. Edhe nëse e kërkojmë krenarin diku tjetër, do të na poshtrojë Allahu. Ju du për hirë të ti, edhe lutëm me zemër, që kjo mirësi e madhe që puna vjen, edhe kjo atmosferë e begatë, e përkujtimit të lindjes së ti, të na rizgjojë zemrët edhe mendjet për të kthy nga kibla e dashnisë pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe për të ndi atë e tu hibunia kab në veten e ti gjithë se cili prej nesh, a më donë mua ti? Dhe për shih, mendo, pejgamberi duke të pyet, a më don mua ti? A e don ti pejgamberin? Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Oh Allah. Alhamdulillahi hamdan katiran tayyiban mubarakan fih. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. Përpara se të zbres nga mimberi, do t'ju lutem me zemër që gjithë secili mos ta kursej një lutje të dashurit e mi për veten e tij, për familjen e tij, për të afërmit e ti, për këto realitete me të cilat ne përballemi çdo ditë. Për vendin tonë, për tokën tonë, për pasuritë me të cilat na ka begatuar Allahu subhanahu wa taala, se kemi për borxh moral edhe shpirtëror. E pastaj thuaj edhe kombëtare, njerëzor, në hak të fesë, në hak të kombit, në hak të atdheut tonë, në hak të njëri tjetrit, në hak të familjes, në hak të sotmes, në hak të ardhmes. Allahumma ne të lutemi ty ta begatosh tokën tonë dhe banorët e saj. Allahumma ne të lutem e ty ta begatosh këtë tokë dhe këtë vend dhe banorët e ti, dhe të na bash për atyre që rrugëtojnë drejt dritës tane e dashnisë tane pa janda, ja arhamar rahimin. Allahumma ne të lutem e ty të na mbrosh nga çdo e keqe, ne dhe fëmijët tanë dhe rinin tonë, dhe të na marrësh për dorë drejt çdo të mire, siç ke porositë dhe ke urdhëruar në Kur'anin tënd, dhe siç e ka dashur dhe e ka zbatuar dhe praktikuar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Allahumma na ruaj nga çdo e papritun.
mos na korit në këtë bot, na e zbardh fëtyrën tonë në këtë bot dhe në ahiret ja arhamar rahimin, edhe na ban nasib me jetu me dashnin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, me edasht pejgamberin alaihi salatu wasalam, mas më unda asë një moment nga dashnia ati alaihi salatu wasalam, me ju lutë Allahut me salavat dhe selame për pejgamberin alaihi salatu wasalam, edhe me emeritu hak në vetë vete, me unisi ummet i Hazreti Muhammedit alaihi salatu wasalam, me i than vetes, po, ti je pjesë integrale e ummetit të Hazreti Muhammedit alaihi salatu wasalam. Thuni amin. Ibad Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah.